gjithatë ka dhe mënyra të tjera. Për shembull, unë do të këshilloja gjithë prindërve që të ishin vetë ato që i hapin llogaritë fëmijëve në rrjetet sociale. Është shumë e rëndësishme. Pse? Sepse shumë rrjete sociale në një farë mënyrë e ofrojnë sigurinë. Pra për shembull në TikTok, ti nëse je 9-16 vjeç, nuk mund të dërgosh dhe nuk mund të marrësh mesazhe. Po. Kjo është një lloj politike. Si e vërteton në TikTok se sa vjeç je ti? Ky është problemi dhe prandaj un them që prindi duhet vetë t'i hapi llogarinë fëmijëve, sepse është shumë e thjeshtë ti të hapësh një llogari në TikTok, vendosësh moshën tënde 25 vjeç dhe kur nuk je 25 vjeç dhe sigurisht i te kalon këto masat e sigurisë. Pra, është shumë e rëndësishme që prindi të hapi llogarinë e fëmijës, bazuar tek ditëlindja e saktë, të gjitha dhënat e sakta dhe në një farë mënyrë lejon edhe vetë aplikacionin që të ketë një lloj edhe ka një lloj kontroll. Po, natyrisht mund të ishte edhe ky një opsion, por natyrisht nëse nuk e di ti sa Elsa ke parë që prindrit të jenë edhe të dinë të manovrojnë pastaj edhe me teknologjinë dhe që të qëndrojnë pranë edhe në këtë aspekt fëmijëve, sepse duhet të jesh pak njohës dozë dojta.